Përshëndetje krejtve, shpresoj që jeni mirë. U bo një kohë që nuk jem pa. Për qëta po du me ju falenderu për secilin për juve që më keni nejt afër mu dhe familjes tem në këtë periudhë shumë të vështirë. Për mu ka e rëndësishme që në këtë kohë me nejt larg nga rrjetet sociale, mu marrë më shumë me veten, edhe normal me familjen tem. Qysh do koft, ju kom pas në men edhe në zemër që keni pas ju mu. E për shfrytëzoj rastin këtë video me ja uru vitin e ri krejtve. Inshallah keni shnetin, lumturinë edhe familjen se tjera këtë bohen. Si përfundim deshta me ju kallëzu që në vitin 2026 në janar kthejna në muzikë aty ku e kom venin. Kështu që ju dua, faleminderit shumë.